studio në këndin tonë të të ftuarve, aty ku unë sot kam kënaqësinë të kem dy të ftuar që janë të dy artistë dhe në fakt ajo që I lidh nuk është vetëm ky event për të cilin janë bashkë, është historia e jetës së tyre, është mbiemri I tyre dhe ndër të tjera janë këtu për të prezantuar një grup aktivitetesh që do të pasohen javën e ardhshme në nder dhe në përkujtim të 100-vjetorit të lindjes së Simon Gjonit, një ndër kompozitorët dhe dirigjentët më të famshëm shqiptar. Në fakt teksta po lexoja dhe po merja më shumë informacione për të, ajo që evidentohej ndër të tjera është edhe fakti I të qenurit një artist I pazëvendësueshëm I cili ka punuar gjithë jetën në heshtje dhe në fakt unë mendoj që kjo është një ndër meritat më të mëdha që një artist duhet të ketë, që të flasë edhe të bëjë zhurmë puna e tij dhe në fakt kur puna jeton pa kohë, artistët prandaj janë gjithmonë pa kohë dhe janë gjithmonë prezent në këtë jetë me punën e tyre, me veprat e tyre. Kam kënaqësinë të kem sot në studio Hermira Gjoni, ajo është pianiste edhe pse sot vjen si bashkëshortja e Simonit. Kënaqësi t'ju kem këtu. Faleminderit për ftesën. Më thanë që ju jeni një gjirokastrite, po jeni më shumë shkodrane. Jo. Jo. Të paktën unë kam lindur në Tiranë dhe gjithë jetën e kam kaluar në Tiranë dhe gjithë aktivitetin tim. Po, ndërkohë ju çfarë ndiheni më shumë, ndërkohë sa keni ardhur nga Amerika ndër të tjera? Po. Ndjehem nga Tirana. Do me thonë shumë mikse jeta. Po, po ndjesit janë të rëndësishme, që farë ndihet njërë jo. Po, ndjehem nga Tirana. Ju prezentoj me Andis Gjoni, skenograf, producent, regjisor, mirë se erdhët në Vila 24. Faleminderit për ftesën, kënaqësi e madhe. Kënaqësi shumë për mua që ju kem këtu. Do doja që me njëherë regjia të na niste me disa fotografi, me ca imazhe, me ato që na bëjnë të jemi pak më shumë nostalgjik. E di çfarë po mendoja para se ta nisnim këtë bisedë që zakonisht çdo event, çdo aktivitet, çdo punë që marret përsipër ka emocionet e veta për të realizuar. Ka ankthin do dalin gjërat siç duhet, për më tepër që janë një grup aktivitetesh dhe jo vetëm një, të shpërndara, impenjimet janë të gjithëve, suksesi dështimi është I përbashkët. Po kur punohet për një emër që nuk është thjesht një artist, por është pjesë e jotja, është ku diun, e një jo si artist, po e një si prind, e një në përditshmëri, e një me të mirat dhe të këqijat që ka patur. Si është kjo ndjesia e të ndarit artistit? E vërtetë është një nostalgji që përkujtojmë edhe sigurisht është edhe gjë e bukur që përkujtojmë në ditën e lindjes në këtë 100-vjetor. Por në të njëjtin kohë është edhe lehtësi, sepse meqense të jemi të dy në fushën e artit, unë në fushën e skenës, edhe nëna ime pianiste e njohur edhe akoma jep koncerte në Amerikë, dhe më thënë e bën atë punën edhe më të letë, që të arrim një sukses duke promovuar veprën e një personaliteti të kulturës shqiptare, jo vetëm se ka qenë baba im, por si mas vlerësimeve të gjithë muzikologëve dhe artistëve, ai ka qenë një kompozitor dhe dirigjent I përgatitur që ka lënë gjurmët e tij në kulturën dhe artin shqiptar. Emocionet tuaja si janë? Në fakt ju keni punuar edhe më herët, keni prezantuar edhe albume me këngët e papublikuara të bashkëshortit. Kam prezantuar sepse e pash nevojshme të bëhet kjo gjë dhe problemi është që kompozitori, kur shkruan një vepër, çdo kompozitor, e shkruan në pentagrame dhe në me kalem. Edhe koha shumë gjëra I fshin. Po, vërtet. Edhe nuk gjinden. Kopje në shtëpi nuk ka, sa atëherë s'ka pasur makina, fotokopje që bëheshin gjitha. Edhe më është dashur të shkoj në shumë institucione. Në radio, në opera, në institut të arteve, në institut folklorit, në krimtarinë popullore, derisa I mblodha të gjitha. Kur mblidhen, pastaj do t'i ndash në gjini. Edhe prandaj kam prezantuar ato albumet që ishin me muzikë të Simonit. Ai ka qenë I heshtur, nuk merre shumë me reklamat, me prezantimet, me këto gjëra, absolutisht nuk interesohesh për këto. Ka bërë një punë të jashtëzakonshme, mamaja, dua ta theksoj, është për të falendëruar sepse e lehtësoi dhe punën tonë në përgatitjen e koncertit, se ne tash gjitha këto gjëra I kishim libra që ajo me shumë dedikim dhe përkushtim I mblodhi dhe I botoi dhe këto libra tash na e bën punën edhe më të lehtë. Në përgatitjen e koncertit edhe po dhe në monografin që unë shkrova dhe që do promovohet ditën e hënë në orën 12 në Akademinë e Shkencave, një monografi e quajtur Simon Gjoni, Muzika dhe Epoka.
do përmblidhet gjithçka që ai jeta e tij edhe vepra e tij. Do jetë kryesisht profesionale apo jo? Ato që do të publikohen, profesionalet të ti, asaj që ka lënë në pjesën e krijimtarisë. Sigurisht. Nga jithu I pyeta pak më herët, sepse shpesh ka kuriozitet të dihet për emra të tillë, kjo marrëdhënia njerëzore, si ka qenë ai si baba, si ka qenë ai si bashkëshort, kur jeni njohur ju të dy? Unë jam njohur kur është kthyer nga studimet, ai ka kryer studimet në Çekoslovaki, dhe për herë të para ju dirigjoj këtu baletin Lola. Kurse unë barova liceun artistik dhe u emrova pianiste në opera. E pastaj filloi bashkëpunimi operave të ndryshme. Don Pasquale, Berberi Siviglie, Spaliatri, shumë opera dhe balete të tjera. Edhe kështu që aty jemi njohur. Po të të them si dirigjenti ishte me personalitetin dhe komportamentin e tij ajo inspironte orkestrën. Kishte jo vetëm një disiplinë artistike shumë të mirë që e kërkonte nga të gjithë këtë gjë. Edhe çuditërisht çdo gjë I shkonte mbarë se I përgjigjeshin në këtë. Vetë është edhe autoriteti po, kanë përshtypje, në po, ndonjëherë në të tilla pozicione. Edhe çdo koncert dhe çdo shfaqje ajo e konsideronte premierë. Nuk kishte e bëra premierën dhe tash shfaqjet e tjera mund të shkojnë, jo, absolutisht. Çdo shfaqje për të ishte premierë. Ai ka bërë dhe incizimet e para si dirigjent të kompozitorëve shqiptar, se kur erdhi këtu kompozitorët kishin shkruar në vepra, pa, në letër, po se kishin dëgjuar tingëllimin e kompozimit të tyre. Atëherë mblodhi gjithë orkestrantët që mund të ishin në qytet, në shkolla, në pensione, kudo dhe në teatrin popullor ka bërë incizimet e para. Janë edhe... të incizime, ekzistojnë gjëkundi? Janë të ruajtura? Duhet t'jenë në Radio Tirana, po. Në original, do ishin. Gjeshtashi. Edhe aty ishin nga kompozitorët Kristo Kono, Koço Trako, Tishdaia, operetën Lejlaja, ose Nikola Zoracit. Gjitha incizoi, bile asnjë nga veprat e veta nuk incizoi. Dhe unë I thosha, bëj në një gjë nga veprat e tua. Ka kohë, po njëherë ta dëgjojnë aty si tingëllon muzika e tyre. Sa e duket e pa konceptueshme në këtë kohë që që gjithçka është kaq me kaq e shpejtë dhe kaq lehtësisht e realizueshme. Mendosh në çfarë vitesh është krijuar edhe çfarë kushtesh kanë krijuar. Ndaj tash a ekzistojë do të ishte dhe pastaj kur ai vazhdoi të punoj me orkestrën e radios, incizoi edhe bëri koncerte me shumë vepra të mrekullueshme. Beethoven, Leonorën, Uverturën, Mendelssohn ëndër e një natë vere, Grieg Per Gyntin, Simfoninë e 7 Beethovenit, Simfoninë e 6 Beethovenit, edhe bile unë studionja në atë kohën konservator kisha një pedagog çek. Ai quhej jo, pedagog kines. Çek ka qenë I pari në lice artistik. Po pedagog kines Chen Pingan, ishte nga konservatori I Pekinit. Po, ishte nga konservatori I Pekinit, a ju ishte një personalitet atje. Edhe kur shkoj Simonin në Kine, takoj bile. Po, a ju digjoj koncertin atë natë dhe të nesërme në mua nuk më dha më sonat Beethoven. Më kaloj në një sonat më të avancuar, Chopin, Grieg, dhe më tha mua, nuk ke nevoj ti të bësh tashi me mua Beethoven. Ke Simonin, bisedo me të, ti tregon a ju epokën stilin. Po thash, nga erdi ky, mendimi ti, isha mbrëm në koncerta edhe e digjova. Po thash, orkestra ishte shumë e dobët, nuk e jepte atë që duhet, eh? Nuk ka të bëj fare, më tha mua pedagogu. Sepse aty unë pash udhëheqjen e dirigjentit edhe trajtimin që bëri ai. Edhe aty e kuptova që ti nuk ke nevojë më që të të flasë, unë bisedo se ti sfjegon ajo të gjitha. Do të thënë kjo marrëdhënie pra. Midis bashkëshortëve ishte edhe një marrëdhënie artistike, si thuash, ata diskutonin veprat që do vinin në skenë, diskutonin për punën, kishin atë, domethënë, atë bukurinë e muzikës dhe të artit, e cila transmetohesh edhe ke ne, fëmijët, dhe ne pastaj unë vazhdova rrugën e artit, megjithëse në fillim nuk I shpëtonit. Nuk I shpëtoja dot dhe jam shumë e fat, do të thosha që u rrita në një familje me libra, me muzikë, me kulturë,
devijova pak, se unë isha planifikuar që të vazhdoja muzikën, po si duket nuk isha edhe ai që i dhën, pastaj edhe vazhdova të merresh me muzikë, e prej këtë muzikën e tentuat apo? Unë studiova disa vjet piano, tashti vetëm për kënaqësinë time dhe familjes që kur kemi ato mbrëmjet familjare, kalim shumë bukur, po më ka ndihmuar edhe mua në profesion, njohja e muzikës, sepse kam pasur më të kollajshme që të ve kur kam bërë regjinë operave në Amerikë, e kam pasur të kollajshme sepse muzika më ndihmon edhe regjinë edhe më ndihmon në punën time, kështu që është një shans shumë i madh. Sa fëmijë jeni? 2, unë dhe motra ime. Motra ime merret me diçka, me një biznese. Ka, edhe ajo studioj piano. Ajo e paska zgjidhur. Ajo studioj shumë, ajo më gjatë se unë piano. Ajo studioj edhe në Paris piano. Aha. Edhe, ja, jemi duke parë disa foto në këto momente, familje, i kemi në ekran. Të katërt, kjo është nga fotot e fundit. Aha. Pra jemi diku në fillim të viteve 90 këtu? Fundi viteve 80. Fundi viteve 80, okej. 89, nga fotot e fundit, por ka qenë një ambient i me muzikë, me art, me kulturë, edhe ishte një kënaqësi, domethënë. Ka qenë, si që thash, i heshtur si personalitet, babaj, por si duket merreshin vesh të dy me nëpërmjet muzikës. Kjo... Çfarë po mendoni? Se e shoh që keni humbur tani, apo kujtimet bëjnë të vetë? Jo, kujtova atë që thotë, ne 20 orë në ditë veç për muzikë flisim atëherë. Po dhe punoj shumë. Kjo mira dhe e keqja e të paturit partnerin apo partnerin në fushat e gjashme. Nuk mendonim për gjë tjetër. Vetëm muzika. Te kjo fotoja këtu, në çfarë viti jemi? E mbani mend? Nuk e di, po... Mbrëmje. Mbrëmje të vazhdimit të dikurshme, po... Po, gjithmonë mbas premierave ne bënim një mbrëmje, shkonim me të gjithë artistët që kënduan në premierë dhe... Këtu është rreth viteve 70, kohën kur kompozonte valle simfonike. Do më thënë, Simon Gjoni është i njohur jo vetëm për këngët, romancat, por edhe për vepra madhore simfonike, si një kolan vallesh simfonike shqiptare, që janë shumë të bukura. Janë 9 valle për orkestër. Dhe pastaj poema simfonike, simfoni në bi bemol, domethënë, dhe ka lënë një thesar, si thuash, që e kam zbuluar së fundmi në ato dorëshkrimet e veta, që ka shumë muzikë që s'është vënë ndonjëherë në skenë. Dhe unë, me qënë se jam i kësaj fushë, dua që ta shfrytëzoj dhe ta vë në skenë me projekte të reja në të ardhmen. Dhe duhet bërë pa diskutim. Që duhet shumë interesante. Kam disa idera që do bëj disa balete me muzikën e babaj dhe me skenografin time. Kështu që kemi plane për të ardhmen. Po, kësaj radhe kemi do festojmë 100 vjetorin e lindjes dhe fokusi është ke koncerti i madh në datën 26 tetor në orën 20 në Teatrin e Operës dhe Baletit, ku janë të ftuar personalitetet. Kjo është pika më e rëndësishme, po themi, po do të ketë të tjera, meqense jemi këtu, a mund t'i përmendim? Po, është monografia që do promovohet në Akademinë e Shkencave ditën e hënë në orën 12, pastaj është një koncert në Liceun Artistik, studentët e liceut do bëjnë një koncert vogël ku do flitet edhe për veprën. Do më thënë dhe brezi i ri do prezentohet me veprën dhe qarë ka lënë Simon Gjoni. Pastaj është koncerti madhë në 26 tetor në Teatrin e Operës dhe Baletit, të cilët ishtë unë bëhu realizuam më mbështetjen e Radio Televizionit Shqiptar, Teatrit Operës, Ministrisë Kulturës dhe Bashkisë Tiranë, me pjesëmarrjen e shumë artistëve, pjesëmarrjen e veçantë Inva Mullës, që vajza e mikut ton të familjes, miq të vjetë. Avniu dhe Ninos bashkë. Të dy bashkë, kështu që ajo në nderoj me pjesëmarrjen e saj, që do vijë enkas për këtë koncert, plus dhe artistë të tjerë, Eva Golemi, Kasrio Tusha, Denis Kura, Frederik Ndoci, po. Flaka. Flaka Goranci, do vijë nga Vjena,
Erinda Golli, Eno Koçu nga Eno Koçu është dirigjenti, që ka qenë studenti i domethënë si pak a shumë të gjithë emrat ka dhe një lidhje për te i profesionit apo jo. Ka çdo do të gjithë, edhe të gjithë artistët që erdhën në koncert, domethënë ishin shumë dashamirës dhe erdhën me një kënaqësi të madhe që të japin, si thua, atë talentin dhe artin e tyre për një përkujtim të një personaliteti që ata e vlerësojnë. Dhe që s'do t'jetë aktiviteti i fundit që do të mbetet për të përkujtuar. Ma pas do jemi në Shkodër, ku do promovohet në ka një dhe ambasada çeke, me qënë se Simon Gjoni ka studiuar 6 vjetë në Prag, edhe ta do shtrojnë një koktejl me rastin e 100 vjetorit, me qënë sa i bazat e kulturës i mori pikërisht atje në Prag, edhe i zhvilloi atë profesionin, si të thuash, edhe ata janë të nderuar që të vlerësojnë figurën e tij, meqense ato studime në Prag dhanë rezultat në gjithë të krimtari të pasur. Një pyetje shumë të shkurtër, me përgjigje të shkurtër, për Lule Borën do doja. Se shumë pjesin gjithmonë për Lule Borën. Kam leduar pa fund histori. Ka shumë legenda, me gjithatë spondalohem këtu, po ajo është një nga 300 këngët që ka kompozuar në rinin e vetë Simoni. Më vonë nuk kompozoj këngë. Këtu është dorëshkrimi original i Lule Borës dhe faktikisht është me tekstin e Zef Palit, por titulli original është Lule Borës. Lule Borës. Dedikuar Lule Borës. Pastaj ka edhe një tjetër që është Lule Pranverës. Do më thënë, ata kanë bërë një kërkim, nuk e kanë vendosur se cili do ishte titulli që do ta ashu, por si përfundim doli që Lule Bora ishte më goditur. Është teksti i Zef Palit, po u desh edhe muzika e Simon Gjoni për ta kthyer në një him të dashurisë. Unë nuk e kam njohur atëherë, po këngët i njihja. Më vona ju erdhin, shkojnë që Kosovaki, atje studioj edhe kryesisht pastaj krimtaria ti ka qenë simfonike. Kryesisht në veprat simfonike, është poema simfonike, nëndë valet simfonike, suita simfonike, edhe simfonia në mi bemol major. E në gjitha këto, a ju më tepër transmeton atë lirin e popullit shqiptar për pavarësi. Ka një mesazh, do më thonë. Atë që a ju si. Vepra e pike. A ju admironte, jo vetëm Shqiprin, po dhe njerëzit, sepse a ju njifte shumë mirë krenarin e shqiptarit, madhështin, mjerimin, çdo gjë të shqiptarit njifte. Edhe kishte respekt dhe dashuri për këtë gjë. Ju falenderoj, që gjetët kot ishit me ne në studio sot. Ishte në nëjësi vërtet ju një nga afër. Falenderoj shumë. Edhe shumë suksese në eventet e radhës. Jeni eftuar në koncertin e 26 tetorit. Faleminderit shumë.